Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern. Dhe japim sim online në matematikë, kem ditën e martën 29 qershor 2021. Dhe jem te shpërndarja normale e standardizuar, ha. Në kësaj radhe kem 8%. A do të fillojmë këtu te 8%. Nëse kema aty 8%, dhe thot, për arsye që kjo tabela jonë, tabela Z, e ka dhe thot, i përmban vetëm vlerat mbi 50%, na duhet me pasqyru këtë në tjetër në drejtim, e shkrujmë të 8% dhe na metin këtu 92%, sepse krejt banorët bashk të ati fshat janë 100%. Dhe tani shkojmë dhe kërkojmë 92% në tabelën tonë. Dhe gjejmë këtu të 1.41. Këtu dhe thotë my plus 1.41 multiplikuar me sigma. Dhe në tjetër nane kemë këtu my minus 1.41 multiplikuar me sigma. Dhe me këtë, ne kemi zbulu dhe thot këtë vlerë. Tani, për marrë mjerë tira vlera. Po thëmë, my është 175, ndërsa sigma, për marrë mjerë sigma në 10, pasaj marrë një tjetër vlerë. Nëse sigma është 10, i kemi të 175, minus 1.41, multiplikuar me 10. Dhe kjo është 175 minus 14.1 dhe kjo i bjen 175 minus 14.1 është 160.9. Të thot 8% dhe të gjithë banorëve të këti fshati jenë me të shkurë se 160.9 santim. Nëse marim tjetër vlera në vend të sigmes 10 mund të marim si shambull sigma. Në të marrë një vlerë, 1.41 herë 10. Së shambë dhe marrim, në vend të sigmes 10 të marrim sigma 7. Në të thëtë, 68% të gjithë banorëve të një fshati, ju kujtojtë, kjo farë skica këto, mesatarja my, pastaj këto sigma, një sigma, në të thëtë këto my, plus sigma dhe my minus sigma, këtu e në 68% të gjithë banorë. Tani është 10, 7, nuk ndryshon në interpretim, dhe thjesht vlera ndryshon. Dhe kemë këtu në vend që 1.4 njërë 10, e shkrujmë të si shambull. My minus 1.4 një, multiplikuar me sigma është, dhe thëtë, my 175, këtë mesatarë nuk e kemë dryshu, 4 multiplikuar me 7, dhe kemë pasaj 175 minus 1.4 njëherë 7 është, 1.4 njëherë 7 i bjen 9.87. Dhe 175 minus 9.87 është, 165.13. Të thëtë, 8% të banorëve të këti fshati, në të cilën e kem një mesatare prej 175 santin, dërsa sigma është 7 santin, në këtë fshat, 8% të banorëve e më të shkurë se 165.3 santin. Qëka do të thëtë kjo? Nëse sigma nuk është 10 po 7, asë kica jo ndryshon në këtë njërë. Këtu të thëtë këtu jashtë është pak ma e flahë, të thëtë ma e shtypur, dërsa është me koncentruar rrëth mesit. Për ata pasaj, të thëtë kjo pjesë po hupë, dhe këtë pjesë nga du të mja shtu këtu. Të thëtë, a është kjo korekt?
mendoj kjo duhet me të qenë korrekt, kjo mënyra e interpretimit, ha? Po sigma, por zes po lëviz, ha, në pikatën e. Apo, kjo është korrekt, sepse na, ha, na, ne, kure shikojmë, dhe thot, shpërndarë normalit e standardizuar, ha, ne kemë këto n bara z 0 ne. Për ta i kemë gjithdojrë, dhe thot, kjo faktorin e njëta, dhe thot, pa përshësirë se qëfar vlerë ka, mu dhe sigma ne e standardizojmë që të jemi në gjendje të krahasojmë, por nga standardizimi ne mund të kthejmë përsëri në, do të thotë, në një hap para standardizimit dhe të krahasojmë këto vlera. Mirë.